format përveç faktit se janë shumë të shishme, kanë edhe shumë vlera ushqyese dhe të pasura me 7 lloje të vitaminave. Kështu thot Visar Kadriu, i cili mban mbi 15 lloje të hurmeve në dyqanin e tij organik. Ai tregon se hurmet nga frutat e tjera e veçon pasi që përmban mbi 7 lloje të vitaminave, e ndërto janë vitamina A, B, B1, B2, D dhe E. Dobive dhe përfitimet e shumëta që i ka hurmja është ndër frutat matë, me mineralet më të shumëta që është gjindin në përgjithësi prej gjitha lloje frutave tjerë. Përfitimet e saj janë shumë të domethënë të mëdha në aspektin shëndetësor në trupin e njerëzit, që është për shembull të tretja e problemet me tretjen i rregullon shumë, pastaj është ushqyes i kockave, i përmirëson gjendjen, domethënë e dhimbjeve të kockave, gjithashtu është freskuesi edhe përmendjen, pra i rigjeneron neuronet e trunit, i ushqen ato, sepse përmban shumë minerale, gjithashtu është prej dobive të saj të hurmës arabe, është e dobishme për gratë shtatzana, që është ndër frutat më të mirë për gratë shtatzana. Pastaj ka edhe shumë dobi tjera, përmban mbi 7 lloj vitaminash, vitaminën A, vitaminën B, B1, B2, vitaminën D, përmban mineralet sodium, sulfur, kalcium, magnezium, heker, përmban shumë lloje ndryshme të mineraleve. Pra, kjo është ajo që e veçan prej frutave tjera. Edhe Fuad Vila, që në dyqanin e tij organik mban hurma nga vende të ndryshme, tregon për vlera që i kanë secila. Kemi hurma nga Palestina, jambu, dhe medium hurma safej të Medinës dhe sukëri nga Arabia Saudite, hurma ajma nga Medina. Precis, këto janë vlerat ushqyese, janë hurmat njëta, janë, por vetëm që dalon forma, madhësia edhe vendi ku buhet hurma. Hurma e medium është me madhësi shumë më e madhe, edhe është ngjin për me dy copa, mundesh organizmi veç ja fillon më ngji. Kjo është hurme e Medinës që është pak në më e thatë, për dallim prej këtyre dyrave. Edhe kjo hurme është pak më e lëngshme në krahasim me hurmën e safavi. Edhe hurma e ajva është krejt hurme e thatë, por është shumë kështu ushqyese. Dallojnë prej vendit ku bëhet ose pemës. Hurma sukëri nga Arabia Saudite po kërkohet më së shumti nga qytetarët, pasi që njihet me vlerat mjaft të larta ushqyese. Lloje të hurme ka shumë në botën arabe, janë mbi 60 apo më shumë lloje, po te ne këtu në treg si vjet ka pas në për marketet dyqane ka pas një lloj parafërsisht dikon deri në 15 lloje. Na këtu në dyqanin tonë që i përmbajmë janë i posedojmë janë dikon afër 10 lloje. Prej tyne është hurma më e njohur që kërkohet në treg dhe është me çmim pak më kosto e saj është pak më e ulët, më e lirë, është hurma sukeri që thirret ose sheqer hurme në gjuhën shqipe, që e kemi përkthy pak. Thirët hurme sukeri, tamër sukeri në gjuhën arabe për shkak të mbëlsisë saj, ka mbëlsinë shumë speciale, po veçëria e kësaj mbëlsie është edhe diabetikët mund me përdor pa problem. Do të thonë nuk i ndikon ngritjen e nivelit të sheqerit, por vetëm që nëse të provosh çdo gjë është ajo natyral. Kërkesa nga qytetarët për të blerë hurma thotë se është rritur edhe më shumë në muajin e shenjtë të Ramazanit. Kërkesa shoqëror Zotit vazhdimisht është duke u shtu në ndaj këtij produkti siç është hurma arabe, veçanërisht hurma sukeri, sheqer hurma për arsye se deri tash janë përdorur disa lloje hurme tjera që kanë ardhur prej vendje tjera, po tash kjo është
duke pa njerëz që kërke është shija saj shumë e mirë, është e langshme, but dhe e shishme dhe ka shumë dobi, ka fillu kërkesa kogja e madhe me qenë, e sidomos gjatë këti mujt Ramazanit edhe do më thonë filimi edhe vazhdimisht ka kërkes të saj ma speciale, po njerëzit edhe jashtë Ramazanit kanë fillu me përdor shumë në trezat e tyne. A për cilit vendi me një dojet të ndryshme të hurmave? Po zakonisht hurmet arabe vinë prej botës arabe, do më thonë gadisullit arabik, që është Arabia Saudite, Palestina, konkretisht Izraeli edhe Palestina bashkë që vinë prej ati, Jordania, vin pej Tunisit, ka furnizim në kohë gjatë mirë. Ndryshe, prezenca e hurmeve në tavullin e besimtarve musliman është pashmangshme, madje më të dhe nis iftarit.